Gati një javë pasi gjykata e posaçme antikorrupsion caktoi masën arrest shtëpie me mbikëqyrje policore për ish kryeministrin Sali Berisha, drejtori I krimit ekonomik të Tiranës dhe agjentët e komisariatit nr. 1 kanë kryer kontroll në banesë për të verifikuar praninë e tij. Sipas burimeve për Vizion Plus, efektivët kanë komunikuar me Berishën tek dera, duke kryer procedurat normale, si me çdo person tjetër në mas arresti shtëpie. Më 30 dhjetor, gjykata e posaçme pranoi kërkesën e SPAK për ashpërsimin e masës së sigurisë dhe ndalimit të komunikimit për ish kryeministrin dhe liderin e opozitës Sali Berisha. Por edhe në këto kushte, Berisha I është drejtuar mbështetësve të tij nga balkoni. Mbrëmjen e sejmës, për të tretën ditë radhazi, dhjetra simpatizantë u mblodhën poshtë shtëpisë së tij në rrugën Mustafa Matohiti. Ish kryeministri Sali Berisha gjendet nën hetim për korrupsion pasiv në lidhje me privatizimin e ish kompleksit sportiv Partizani.